Prefektja qarkut të Shkodrës, Majlinda Angoni, ka zhvilluar një mbledhje me kryebashkiaket e qarkut, ku diskutuan për masat e marra për fillimin e vitit të ri shkollor. Ndër bashki që vazhdon të ketë problematika, mbetet ajo e Pukes, ku vazhdon akoma të ketë probleme me transportin dhe shendetesin. Nga kjo kryesë, çdo sugjerim dhe çdo problem për diskutim do të kalojnë në instancat, dhe jo pa qëllim prapë theksova se ne mas një mujtë tjetë këtu, në është ta në një nivel tjetër përfajsimit për të përgjigjur për para përgjësive që po marrin edhe problematikave që të dalin gjatë monitorimit. Në shkollat që kemi pas investimet e duhuna dhe kushtet e duhuna, edhe numër i nxënësve reflekton dhe është më i plot. Kena pas probleme me shkollat e në Raqit, por me një nërhymje që kemi bërë me fondet e bashkisë para një vitit, është stabilizu faza e parë e punimeve, faza pjesa rekonstruksioni pjesë mbrëmshme totalisht, dhe ka met një pjesë e fazë dytë, ku do të bëhet sistemimi pjesë jashtme dhe ngrohja qendrore. Para sytë nërshme e regjistrimit nuk janë 100%, të shi presim dhe në momentin e fundit. Përsa i përket të transportit, zyrës i morë vërden se ko atë zilër problemin e transportit, sepse draplesh ka organizu të nderimin, edhe për këtë vit nga kena të realizum transportin e mësuzve dhe dzonsve. Pra, që për edhe në fillimit të shkollës për dzonsit është e sigurt, edhe për mësuz. Kuptohet në normës e fillon procedurat për vitin e rritë, shofim i shala, realizohet, sikur se është realizohet dhe vitet e tjera. Mbledhja radhës pritet të zhvillohet në fund të shtatorit, ku viti shkollor të ketë nisur.